Çfarë klase e ke gocën të bish? Klasë parë. Klasi pa. First. Pas ka kaluar çika jo. E? Pas ka kaluar ca hapa, se këtu jemi në parashkollor. Po si? E, kalohet parashkollor, pastaj vetë Po, aty. po. Ka bu parë shkollor. Po ta e shkollë. Kristi në dhomën e rrëfimit. Edhe një fshes me vete kur të vish. Ta japin se do të mundoja ajo fshesa që kemi. Jo, jo, pastërtia është për të gjithë, kështu që ti bëjmë, vllai madh, bëj çik vrejtje Kristi. Jo, po ka bërë të shpinë Se do me ashtu. bu të shpinë kështu, Po me e ka bërë, mu, të unë shpinë s'merrem me ashtu këtë e ka sport bërë. mo. Po. I quit. Immediately. Ai më vjen keq për atë djalin sa i ka një nevojë të theksuar për të patur një farë Vëmendje. vëmendje. Po patjetër. E Ka të nevojshme. Po e ka të nevojshme në çdo lloj forme, Po le, kështu që për çfarë arsye, ta po. ketë. Po ku di me ka dhe vetë. Edhe ka dhe mendimin e jashtëzakonshëm që ka marrë topin edhe do të ribëhet 16 veta. Po. Është mendimi më i keq që mund të ketë dikush në futboll. Qoftë Ai. edhe dhe Ronaldo Po, apo Messi. po, më the qafën. S'ka problem. Ka marrë U, ka sa marrë shpejt i këtë iniciativë. topin nga këmba. Ai, jo, ka këtë ai dhe mendon që fakti që ai është ngacmues do ta mbajë në shtëpi, po. Unë e kam thënë edhe më përpara. Po Prandaj deri në bën ai moment këtë. do e mbaj, ta kuptoj. Kur do E bën se mendoj që nga, se dhe ne nuk po ngacmohemi me njëri tjetrin, e ke po parasysh? duhet nuk po, dhe. nuk po rrihemi. Duhet dhe. Duhet rrihemi ne Duhet dhe. E që të, kuptoj. që të mos ketë më vend ai. Është element plotësues i puzzle-it. Po, ne mundohemi të jemi njerëz edhe të edhe një kështu gjëra. Po, s'ke arsye. Stenaldo, më- besoj i e ka di pjesë formatin. A zëma? E di besoj formatin. Unë, Po. Jam e sigurt që e di dhe ka ai duhet. unë apo ai thua ti? Jo, E ti, ne, ti, e ti, di. se ai... Patjetër që e di mo, Po. Sabin, pa diskutim që po. Është pjesë Jo, e po formatit. tjetë puna për formatin, unë jam person shumë i mirë me ata që nuk janë gjela. Po. Po pastaj kur kalon në atë dimensionin tjetër, Pastaj- si pa dashje hy edhe unë në format, e kupton? Po.